Mirëmëngjes, mirë se vini në Vilën e News 24 e nisim ditën nga këndi i dashur i kuzhinës me Idën, e cila sjell propozimet më të mira, recetat më të shijshme, më të shpejta se çfarë të gatuani edhe ju për drek ose për darkë, ose për festa me miq, ose për fundjavë. Sot çfarë gatuajmë Ida? Mirëmëngjes, sot do të gatuajmë tre receta. Bollshëm. Do të gatuajmë një recetë verore, totalisht verore, një tjetër që është mesdhetare, po dhe ajo hahet shumë mirë edhe në verë, edhe një tjetër akoma më verore. Dhe të lehtë. Atëherë, këtu do të bëjmë turlin. Dhe turlin, jam duke pjekur në furr një specë jeshil, një specë të kuq, një kungull, një patëllxhan, një patate, janë relativisht pak të mëdha perimet, dhe këtu në tigan jam duke skuqur një qep të grirë në kubik, të prerë në kubik të vegjël, më thënë imët. Po. Sa po të skuqet qepa, unë kam dhe dy thelpin hudër, do t'i shtoj dhe thelpin të hudrës, dhe ajo që do t'a bëj të veçantë këtë turlin verore, për te i recetës tradicionale që ne përgatisim e përgatisim në çdo familje, do të jetë djathi bardhë që ne do t'i shtojmë, që i zbut shumë shijen, dhe do të jenë edhe vezët që do t'i shtojmë në mes. Pra, do t'i japim një vak të plot të... A ka një recet apo një gjellë që shion më shumë se sa turlia tani në stinën e verës? Është ndër recetat më të preferuara, është ndër gatimet më të zakonshme që shiojnë kaj shumë dhe pëlqejmë shumë në familjet tona. Ida sot na sjell një mënyrë tjetër të të përgatiturit të saj, më të kompletuar me më tepër shije. Kështu që shihni hap pas hapi se si do të përgatis një turli e cila përveç përbërzve të zakonshëm që janë perimet, miksi i perimeve, domatet e freskta të grira, qepa dhe hudra, Ida i shton edhe djathin e bardhë edhe vezët. Edhe vezët. Mund t'i shtoni vetëm djathin e bardhë dhe mos t'i shtoni vezët, por dit ju them që vezët do t'i japin një shije fantastike gatimit. Pa dyshim. Kështu që mos i lini pa i shtuar, ne gatuaj me vezë putrintit të cilat janë vezë nga pula të rritura në natyrë. Pikërisht. Nga ferma butrinti. Është shumë e rëndësishme që të përzidhni produktet më cilësore, produktet më të mira për të gatuar për familjen tuaj. Dhe sigurisht që nga Vila 24, krahas recetave dhe informacionet, vinë edhe propozimet për markat të caktuara, për produkte të cilat i bëjnë edhe recetat e Idës të jenë kaq të shijshme. Veza Butrinti është një ndër to, do t'a përgatisim e do t'a përfshim në recetën e parë që Ida sjell në vëmendje sot për ju, ndërkohë që shihni e lexoni, do të gatuajmë sot turlin, po pse çfarë ka të veçantë turlia? Ne kemi gatuar turlin vazhdimisht ndër breza, veçanërisht në stinën e verës, është receta që përfaqëson këtë stinë. Por, gjithmonë ka mundësi për më mirë, gjithmonë ka mundësi për një prekje tjetër, kështu që provojeni një herë, së doshta do t'a pëlqeni dhe nuk do t'i ndaheni më asnjëherë recetës që Ida na sjell sot, turli me perime dhe vezë. Shihni të gjithë përbërësit të renditur grafikisht: një qep e thatë, dy thelpin hudra, tre domate, një kungull, një patëllxhan, një patate, një specie jeshil, një specie kuq, 3-4 vezë, 100 gram djathi bardh. Ida. Dhe djathin e bardhë kemi këtu, kemi dhe majtanozin me të cilën do të aromatizojmë, piperin e zi, piperin e kuq. Këtu tani jemi kam shtuar tre domate mesatare, jo shumë të mëdha, ose mund të merrni dhe dy domate të mëdha, duke qenë se tani ka shumë domate të tilla, dhe i kemi grirë në rende, i shtojmë tek qepa dhe tek hudrat e skuqura, ato u zbutën, u bën të tejdukshme qepët dhe qepa më saktë skuqur, dhe kemi shtuar këtu domaten. Do të skuqen pak tani, e kam temperaturën në maksimum në mënyrë që të gatuhet pak shpejt, dhe nga ana tjetër kam perimet e pjekura, mund t'i bëni dhe të skuqura, por do të sugjeroja të pjekura, duke qenë se patëllxhanet e skuqura thithin shumë vaj, specat thithin shumë vaj, dhe më mirë mos ta, domethënë ta evitojmë atë skuqen, sigurisht që kur skuqen dalin më të shijshme, do thona mvisat, e vërtet është. Po, janë të skuqura si do që tjetë. Duhet të kujdesemi edhe për shëndetin, gjithsesi edhe të pjekura kanë një shije shumë të mirë, shumë më mirë se sa t'i shtoni me një herë për të zjerë. Ka pakaluar këtë procesin.
e skuqes, i kalojmë në fur, paralelisht bëjmë gati salcën dhe më pas do t'i bashkojmë, do të shikni se si Ida do t'i gatuaj, do të kenë një shije fantastike. Ida po përqendrohet tek receta e dytë. E prezantoi si një recetë me zgjetare, un po shoh se ka ullin, ka djath të bardhë, rigon është këtu Ida? Rigon. Rigonin dhe kemi domatet e fara. Dhe në fakt kam në recetë do ta shikoni 150 ml ujë, por kam 250 ml ujë, ai njëshi duhet bër dysh. Ose e lini me 150 dhe 150 ujë dhe qumësht dhe thjesht do të ulni atë dozën e miellit diku tek 400 gram miell që ta lëm pak të ujshëm brumin. Ja do ta shohim se si do të jetë konsistenca e brumit në fund kur Ida ta gatuaj. Megjithatë, është e rëndësishme që dhe ju të përgatisni atë sasi që duhet për familjarët tuaj, se ne këtu gatuajmë për një familje të madhe, për zonjat që na shohin që janë 4-5 anëtarë, ndoshta edhe 6. Këto janë masat që ne gatuajmë përgjithsisht, megjithatë, dhe unë shtëpi zakonisht 300 ml me 300 e bëj, 150 qumësh, 150 ujë, e përdor edhe për brumin e picave pavarësisht se ka qumësh, sepse ai del shumë i butë nga qumshti. Ato Sot do të bëjmë role me ullin, domate të tharë dhe e ka marrë domate të tharë në vaj dhe ka dhe pak kaperi, por do t'i shtoj se ka shumë pak kaperi nga që ka vetë, do t'i shtoj edhe ca kaperi akoma dhe ju kam thënë që duhet ta përdorni dhe kaperin se është shumë i mirë. Edhe nëse ju duket se ka shumë krip, thjesht e lini pak në ujë dhe i del kripa. Si që ndodhë zakonisht me produktet të cilat janë në atë ujnë me kryp që duhet të konservohen dhe është mirë që janë kështu në këtë mënyrë sepse nuk kanë shumë konservues të tjera, po jo Ida. Dhe e vërtet. Sepse krypa e ka këtë funksion. Tani, tek ujë dhe qumë që shtove maja? Majan edhe sheqerë. Tani do të shtoj mjelin dhe e mira do ishte që të atrazoja këtë në formë qulli dhe të alia 15 minuta. Në mënyrë që të bësh skaqje, jo, në mënyrë që të aktivizohet do ta them, në mënyrë që të aktivizohet majaja, por do t'ja shtoj të gjithën, sepse nuk mund ta lë 15 minuta. Megjithatë, po, megjithatë të them të drejtën, e ka bërë gati brumin. Pra, pavarësisht nëse do të aktivizohet ose jo majaja e brumit që Ida po përgati tani, Ida i ka marrë masat, ka bërë një tjetër sasi të brumit që është gati, kjo për të përshpejtuar pak procesin e punës që ju të mund të shikni. Ne të përfundojmë me rolet në këtë pjesë të parë të emisionit, i vendosim në furë dhe kur të rikthehemi ju të shikni se si do t'jenë bërë si sfungjer e të pasura me shije, me domate, me ullirën dhe djathë të bardhë. Ani ta bëj edhe këtë brumin unë, e nisa që nisa shkoj deri në fundë. Do bëjmë dy sa. Me gjitha të e zbuluam edhe përmes kamerës se është në furë duke ardhur sasia e brumit që Ida ka përgatitur për para se ne të nisnim këtë transmitim. Kjo është edhe receta e dytë, grafikisht patët mundësi që të shikni të gjithë përbërësit, që ndrojni masave që Ida përshkruan, për nëse do të gatuani më pak në sasi, masave që Ida të regoj dhe tha, për ti ullur sasin e qumshtit edhe të ujit, përpasoj edhe të mjelit që të jetë disi i lëngshëm. Ndërsa për mbushjen kemi ullin, domate të thata, djathi bardh edhe rigon. Me gjitha të, do t'i shtoj edhe një dy kaperi, sepse më pëlqejnë në shije dhe... Po, është e rëndësishme të japim idenë e kësaj recete, sepse zonjat mund të shtojnë e mund të heqin për bërës të tjerë, të cilët i preferojnë shumë, për shëmbull me ullinjt, po? Bajnë, doja s'ka gjë. Yes. Vazhdo. Vazhdo se po të dëgjoj edhe unë. Po të rajqë me ullinjt, ka edhe produkte të tjera që kombinojnë shumë mirë, për shëmbull, mund do t'i kisha shtuar edhe pak spec të kuq. Po. Kjo për të thënë zonjave që ta mbajnë mendjen hapur, për të parë ato produkte që ka në shtëpi, perimet që ka në shtëpi, dhe ti përfshin në recetë. Pra, jo do mos dëshmërisht, duhet të ndjekim këtë kombinim, edhe pse jam e bindur se ky është një kombinim i shkëlqyer. Pra, Ida ka sjell tre produkte që ndrojnë kaq mirë për mbushjen dhe domaten, e thatë është mirë që ta përfshim në recetat të ndryshme. Dhe ne përfshim shumë shpesh domatet të thata të reja, edhe janë shumë të mira kur nuk kanë edhe atë sasin e
tepërt të kripës, kur nuk janë tharë deri në fund. Se ty s'të pëlqen kripa. Po, unë jam ndër njerëzit që nuk e duan të gatë shumë kripë. Po, do ta lë brumin që të vi dhe kur të vi pastaj do t'i shtoj kripën me palosje. Ky është brumi. Tani brumin ne e kemi gati. E kemi gati. Do t'i shtosh kripën me palosje brumin që e kemi gati dhe përbërësit ja ku janë gati. Gjithashtu të bëhen një mas dhe Ida do të realizoj rolen. Kjo ishte dhe receta e dytë. Receta mesdetare, aromë mesdhehu, shije mirë nga njëra anë turli e pasuruar me vezë dhe djathë. Këtu kemi role fantastike, ndërkohë po shoh se receta e tretë do të jetë një recetë shumë e shpejtë për të përgatitur. Kemi salmon, kemi kastravecin, kemi kaperi, është kos apo salckosi? Salckosi. Salckosi. Dhe erza e preferuar e Idës, që është kopra. Kopër, por që është shumë e freskët në fakt dhe që ndronë shumë mirë në shumë receta verore. Atëherë, Bruna, do të rikthehemi pak tek receta jonë, sepse është momenti që unë këtu do të shtoj perimet, do të shtoj erza dhe do t'i lë të gatuhen. Dhe kur ne të jemi në publicitet, këto do të bëhen gati, kur të rikthehemi do t'i japim atë prekjen e fundit të recetës. Atë prekjen e veçantë të recetës, veçant, sepse ndoshta shumë zonja deri në këtë pikë e përgatisin njësoj si ti turlin. I vendosin në furrë, përgatisin salcën, i bëjnë bashkë, i lënë që të zbuten e të gatuhen perimet. Por më pas vjen edhe e veçanta e kësaj recete që Ida do ta tregoj. Mund ta përfundoni në tigan ose mund ta përfundoni në furrë. Po. Pra siç e keni, e vendosni në furrë, i vendosni djathin, vezët dhe ato do të gatuhen bashkë. E drejt. Një moment. Edhe kjo është një punë që nisë në furë, pastaj në tigan, pastaj sërish në furë dhe është gati për të shijuar. Me maksimumin e shijes dhe aromës verore. Ishton, qëfar sa si uj? Uj, një gotë. Duhet të mbulohen perimet? Të mbulohen perimet, të mbulohen. Ja, kështu, o, zëtë sajmë, që dhe dali kjo. Me siguri dhe dali e shkëllqyër. Një gotë e gjysëm. Uj, është këtu. Dhe të mbaj lugën se më duhet, do t'i shtoj tani piperin e kuq dhe do t'i shtoj kripën dhe piperin e zi, kaq. Ja, piperi kuq. Ida e përfshin vazhdimisht piperin e kuq në receta. Ke patur ndikim edhe të unë, do shta edhe të shumë zonja që na shohin, sepse është një ndër ato erza që kur e përfshin në receta, të shion ka shumë, edhe ka disa receta që e kërkojnë sepse jep një ngjyrë të bukur, për posë që ka edhe mdera të jarëzakonshme. Kjo është, po, veçanërisht për mishin e pulës, është erza që kombinon më shumë më mirë, po edhe patatet të cilat i da filimisht i zjen, më pas i vendos në furë, edhe me erza, me pak njësështë që dalin fantastike, gjithashtu, piperi kuq është erza më e mirë për ta shëshëruar. Kështu që përfshjeni në disa nga recetat që është piperi kuq i ëmbël, nuk je përfshje në aromën, vlerat që ka piperi kuq dhe nuk bjek fare. Po, në që ose doni pikante, ishtoni recetës edhe pak piper të kuq të jetës. Pe gjitha të ishtuam piper të zine, kështu që ja dhama të prekjen pikante, tani do të lëmë që të gatuhet, kaq. Atëherë, tek brumi që tashmë ju e shihni, që brumi do ta punoj pak dhe do të shtoj kripën. Do të shtoj kripën, kaq dhe pastaj pjesën tjetër do ta punoj pak me duar dhe do ta lë. Kur të kthehemi do ta përgatisim më shumë e kollajt dhe do të bëjmë edhe kastraveca të mbushur me salmon dhe me salckosi që janë një ide fantastike. Pra, nga shtëpia e shijes do të shkojmë tek shtëpia e rehatis në Komodita Home, me njëherë aty ku në ekranin e News 24 ju mund të shihni propozimet, ofertat me çmimet më të leverdishme për të marrë produktet më të mira, enët e kuzhinës, ata çarçafët e freskët, apo gjithë shka tjetër që dëshironi të zvendësoni në shtëpin tuaj, apo përshkoni në shtëpi të re dhe doni të keni më të mirën. Do t'a gjeni në Komodita Home. Qfar do t'gatuani sot për drek? Me shumë gjasa do t'gatuani turli. Por Ida sot na sjell një propozim original edhe interesant. Deri në një moment të caktuar mund të jetë si turlia që ju përgatisni në shtëpitë tuaja me llojshmërinë e perimeve, domate të freskëta, me qepë hudhra, erza sipas dëshirës, por Ida
në këtë pik, pasi janë gatuar perimet e janë bërë një mas edhe me salcën, do t'i shtoj dy përbërës të tjerë për ta kompletuar edhe shije, por edhe për ta bërë një vakt të plot që nuk ka nevoj për asë një gjë tjetër. Dhe, pasi i kemi gatuar, pasi i kemi zjerë, mund të qëndroni deri në këtë fazë që është, mund t'i shtoni dhe mish, si pas dëshirës. Po, mishin duhet ta kishim gatuar ne. Po, mishin e gatuar, mishin e zjerë për parant e nxerë, edhim vetë ata në visat. Me siguri. Dhe se ne vdesim për mish. Pa tjetër, e turia me mish gjithashtu është shumë e dashur dhe e preferuar, edhe pse në verë është më zakonshme që të gatuhet kështu në këtë formë, më e lehtë. Nuk kemi nevoj për aqë shumë mish të kuqë të në profesionistat. Dhe? Dhe Ida tani do të shtoj djathin. Djathin, me copa, ja të lajë pak duar që më kanë. Gjellë. Atere, këtu Ida ka... Bruma koma në duar. Ka prerë, ka bërë gati, edhe domatet e thata, edhe majdanozin, po është normali që të marë në gjyrat e majdanozit edhe të domateve të thata, sepse asnjë problem nuk ka Ida. Gjithsesi do të bëhen bashkë me erzat. Por si perfekcioniste që është, që ka shumë të rëndësishme që të jetë edhe dukja e bukur, po aqësa edhe shia në të njëti nivel. Pa, ja, ishtuam edhe djathin. Të pastroj duar të vazhdimisht. Ishtuam edhe djathin dhe tani këtu do të kryoj hapsirat për të shtuar vezët, ja të marrë një lukë, ta bëj më të kollajt, e ke më të lehtë për të vendosur. Ne gatuaj me vezët nga ferma Butrinti, nga vezë që vinë nga pulat të cilat rriten të lira në natyrë. U shqehen të lira. Dhe na japin këto vezët ka që të mira. Po, ja. Se do një merim. Je poetike. Po. Edhe vezën tjetër. Këtu. Dhe shiko si doli. Po. Hodha në mënyrë. Do të shtoj pak fare vaj u liri nga lartë, jo se ka nevoj, shumë interesante, por nuk është se... Me këtë prekje. Ka... Ja, ka që. Dhe do të alëm të gatuet, e kam quar tek gjashta, të gjashta aty për e lë që të gatuet. Mund t'i lini vezët që të bëhen edhe të forta, por mund t'i lini dhe ashtu të ushme, sepse shiojnë shumë vezët e ushme, bashkë me lëngun e turlis, dhe do dalin fantastike. Pra Ida sot nga ka sjell një kombinim të turlis me fërgesën, më duket mua. Ka të ngjarë? Jo, jo. Turli, fërgesa është, nisë. Por ka një shije të shkëlqyer, provojeni në shtëpi këtë recetë, sepse jam e bindur, që kjo do t'jetë mënyra se si do t'i hani, si do t'i pëlqeni, si do t'i shioni perimet këtë sezon, pra gjatë verës. Shko t'i ketë drejtë, sepse specin e ka, djathin e ka, vezën e ka, domaten e ka. Kisha të drejtë, po t'u deshtë të mendoheshe po këto janë dhe përvërsit bezdetarë. Po, po. Po e ke sjellë shumë këndshëm, edhe vizualisht, edhe në shije jam e bindur. Përfundojmë me recetën e parë, për pak minuta do t'jetë gati për t'u shijuar, ndërkohë përqendrohemi tek rojeja. Ndërkohë ti do m'japësh pak oknain që e ke atje, në anë, dhe unë do të hapë brumin këtu. Me këto oknain që ta bëm punën shumë të lehtë. Po e, e hapë petë. Nuk lodhesh fare. Dikur zonjat lodheshin shumë për të hapur petët, ndërkohë për të bërë këto petët që janë të plota, të trasha, janë gati 1-2 cm, apo jo, Ida, se nuk po flasim për ato petët e holla që janë me milimetra. Oklaja të ndihmon shumë, sepse nuk lëviz fare dhe ja është vetëm kjo pjesa e brëndshme që bënd të gjithë punën dhe nuk lodhesh nga krahët. Kjo për të gjitha zonjat që vazhdimisht përgatisin në receta me bazë brumi që ka nevoj të punohen edhe me oklaji dhe besoj se janë të shumë tase. Po, byrek unë e bëjnë... Pa, brumi ne nuk e përcëtojmë në që kemi gatuar një vakt. Byrek unë njëherë një javë është racion, si fasulet. Fasulet, tani ndoshta përgatisim bishtajat apo mashurkat apo tjerzat. Si një alternativ, pak më e freskët tani në verë. Dhe... Shtojmë djathin,
Do të kujtojmë edhe njëherë të gjithë përbërësit e brumit Ida? Po, atëherë, për brumin, 150 ml ujë, 150 ml qumësht, 400 g miell, një lugë gjelle do t'i shtoni, një lugë gjelle me maja, më të një lugë e plotë me maja, pak sheqer, edhe sheqerin do t'i ashtojmë kur të bëjmë brumin, ndërsa kripën do t'i ashtojmë pasi ka ardhur brumi, i shtojmë kripën dhe bëjmë disa palosje, sepse kripa na çaktivizon ose i ashtojmë me miellin, se na çaktivizon atë majan. Megjithatë, më mirë pasi të vi, shton dhe kripën, e gatuan e ngjesh edhe një herë atë masën e brumit dhe ja ku është perfekt, siç duket edhe brumi që ka realizuar Ida. Ju shihni aty tek masat e gramaturat që është më tepër miell, megjithatë Ida e saktësoi dhe tha, "Kjo në varësi edhe të asaj çka ju dëshironi të përgatisni dhe çfarë sasie doni." Në fakt, këtu e bëra me 250 ml ujë, bëra pak më shumë. Ka shtuar më tepër ujë dhe ka mbajtur të njëjtën sasi të qumshtit për t'i përshtatur sasisë 600 g miell. Meqense është doja të bëja më shumë, dhe ju ndoshta përgatisni një sasi më të vogël në shtëpi, atëherë e përgatisni 150 ml qumësht, 150 ml ujë dhe 400 g miell. Sakt? Sakt. Shumë sakt. Tani, Ida i shtoi djathin e thërmuar, ullin që i ka prerë në feta, ullin në feta, që theti speci kuq që kanë ullin brenda. E kanë, sepse qëndron dhe mirë, shkonte mirë me këta përbërës. Domatet e thatë, e cila është domate thatë në vaj, dhe e kam lënë vetë në vaj domaten e thatë në mënyrë që mos t'i shtoi vaj brenda roles. Po në qofë se zonjat nuk e ka domaten e thatë në vaj, e tërë i shtoni pak vaj u liri nga sipër. Dhe Ida propozoi që t'i shtojmë edhe pak kaperi në këtë rast, dhe mbushja është gati, peta është gati, do të realizojmë e të shpejt e shpejt rolen. Dhe, po i shtoj edhe një dy kaperi që kam këtu. Për më tepër shije. Po. Ruajmë raportin edhe me përbërësit e tjerë dhe gati për të mbledhur rolen. Ja, kështu. Ka nevoj të lëmë që të vijetë e mënë? Do të lëmë akoma 10 minuta, me gjithë se sa e lëmë ne, kjo dhe me tënë e lashe dhe për herë të dytun. E kam të fiksi gjyshja ime, të lëmë brumin të vijë. Të vijë, të vijë. Pra, duhet të kryoj më tepër volum, e lëmë edhe pak, pastaj e vendosim në fur dhe do tjetë shumë shpejt gati. Në... Maksimumin e eficiencës, Ida, i vendos të dyja paralelisht edhe i pret nga duracione. Dhe i qëndron më këm, jo të shtrira. Jo të shtrira, ja kështu. Që të gatuhen nga të gjitha anët, edhe do të kryojnë edhe atë volumin, duken fantastike. Do të mbushet e gjithë tava, mirë e thash, me brumë. Sepse këto do të fryhen. Asa të këndshme. Një alternativ e shkëlqyer edhe për pas dite, për të ngrënë diçka të mirë, të përgatitur në shtëpi. Dhe kam edhe një të vogël që mos t'i ngelet hatri mos t'a dhe jashtë. Jo, do të vendosim, pa tjetër. Dhe çfarë më ra këtu, gjejmë një vend këtu. Këtu vaj në ullirit nga lartë se do, që të piqet. Pa tjetër. Po, në ishtuam po e se fare, duke patur parasysh që kishin domatet e thata. Pak vaj, Ida, brënda nuk ishtoj fare vaj, pështu që duhet nga jashtë që të mund të gatuhen, të përgatiten. Kjo ishte dhe receta e dytë. Sot gatuhet me shije, me zdetare në Vila 24, dhe kjo është edhe mënyra më e mirë për të gatuar, në fakt, edhe nga profesionist të ndryshëm, si regjim ushqimor është vlerësuar si ndër më të mirë dhe më të shëndetshmet. Një moment erdha. Po, kjo duket që është një ndër ato receta që përgatitet sa hapë mbyllë sytë.
dy recetat e tjera. Do të na vendosësh Bruna edhe atë tiganin këtu përpara. Patjetër. Ja, të grive. Ja. Një recet. Bëjmë pak bënd edhe për tiganin, edhe pse duhet dhe pakës fare që të gatuhen vezët. I kam lënë vetë ashtu, sepse do të gatuhen në nxehtësinë që ka tigani. Po, unë po e hesha nxehtësia tiganin. Po, ka gjella akoma nxehtësi. Dhe ato vazhdojnë të gatuhen deri në fund. Ja, më falë Bruna, po marë këtu. Do më japësh pak edhe piperin e kuq. Këtu kam piper të zi, kam krip, shumë pak piper të kuq. Shumë pak që mos i ndryshoj edhe ngjyrën. Po, me bishtin e lugës. Edhe pse do të shkoj në ngjyrën e salmonit që i përshtatet salmonit. Nuk më ndimove sot. Po, nuk më dhe asnjë detyrë, sepse unë e bëj me kënaqësinë më të madhe. Shaka e di që e bën. Ja detyra. Në që ka si lojë kjo. Po, ti e që pak mbushjen. Të luajmë në kuzhinë. Po, fix. Deri në fund apo kaq? Deri në këtë pikë. Dakor, po këtë vendosim këto? Këto, ja, është pjata tjetër. Ja, shpejt e shpejt. Ja, është pjata tjetër. Shtoj dhe pak vaj ulliri këtu brënda. Po. Tek mbushja. Duhet më kishe dhe më herët këtë puni, da? Po, s'ka gjë. Ne do të tregojmë... Po, do të tregojmë vetëm, do të bëjmë vetëm demonstrimin edhe... Me gjitha të, zonjat e din që mund të shohin të gjitha receta tona, t'i kthehen e t'i rikthehen sa herë të dëshirojnë në Balkan Web. Aty shpjegohet në detaje gjithçka sa gatuhet në Villa 24. Në qoftë se dëshironi ta shihni me video, atëherë klikoni në kanalin ton në YouTube, Villa 24, dhe tek rubrikat çfarë ka për drekë, janë të gjitha recetat që gatuan Ida. Pasi krijojmë një shtratë vogël tek kastraveci. Po. I vendos? Vendosim salmonin. Po, në fec të hollë. Po, ja, se ta bëjmë çik të bukur. Po, po do mos do. Edhe salmonin këtu. Dhe, po marë një lugë tjetër. Nëse janë të mjaftueshme për të realizuar. Për të treguar idenë, për një mesore të freskët e interesante. Sa ide fantastike mund të realizohen, po? Vegjel, që mos të jetë shumë kastravec. Si thua. Edhe pse është shumë i freskët, edhe shumë i mirë, edhe shumë i shëndetshëm. Dhe kjo është receta e tretë, e thjeshtë, e shpejtë. Sigurisht. Edhe pak mbushje këtu dhe po të duam, i spërkasim nga lartë me fara susami. Për t'i dhënë një pamje akoma më të bukur. Edhe pse deri në këtë pikë gjithsesi duken të shkëlqyera. U lodha. Është momenti të të freskoj. Të më freskosh. Me një konkord të të japë edhe dozën e nevojshme të energjisë për të vijuar ditën, sepse është një ditë e gjatë për të përballuar. Kështu që gëzuar. Gëzuar Bruna me konkord, me shijen e vërtet gjermane dhe një ditë plot aktivitetin apret. Kështu që ta përballojmë ditën me energjinë e domosdoshme. Do të përshëndetemi me Idën nga këndi i kuzhinës dhe do të kalojmë njëherë në salonin e shtëpisë ku na presin miq të ftuar me cilët do të bisedojmë një temë me shumë interes. Ju pafshim.